Situata mjedisore në zonat përreth, ku kanon kanali kryesor i ujrave të larta në plazh, është tepër e rëndë. Aq më tepër me rritjen e temperaturave në këtë stinë të nxehtë, situata këtu bëhet edhe më alarmante. Pa pastërtitë e shumta të akumuluara prej kohësh dhe bimësia e egër, kanë mbuluar pjesën më të madhe të sipërfaqes së këtij kanali, duke u shndruar në vatra të rrezikshme infeksionesh për banorët e kësaj zone. Ata shprehen se kjo situatë është prej vitesh dhe megjithëse ata e kanë ngritur zërin pranë pushtetit vendor, askush nuk ka reaguar për ta ndryshuar këtë realitet. Shumë shqetësim ora gjithë turistët dhe mbushën shtëpitë janë plot me turista vinë, zën hundët, zën gojën edhe futen këtu vinë këtu. Edhe mos ko ka në këtë gjendje. Ka 15 vjet më sigur që kanë fillim fare. A është interesuar dikush? Askar asnjëri, ja vetëm tani për votime thonë se do ta bëjnë, po ato ta bëjnë sigur kanë nisur thonë. Ju vetë keni ngritur zërin? Pse një herë, shumë herë, vetëm na mashtrojnë, na gënjejnë, do vim, do ta bëjmë, ta bëjmë. Njëherë thotë do bëhet rrugë, njëherë thotë do bëhet kanal, as po bëhet ja hiç. Ka shqetësim i madh, shumë shqetësim i madh. Se që vinë ata turistët e Kosovës, nuk e din. Kanali ka 20 vjet me këtë punë. As ka për të bënë ndonjëherë taksa, gjelbërimi të gjitha merren, ne i paguim po i soi kemi. Po turizmin sa e dëmton? Komplet, sa vjen edhe më poshtë. Fëmit i kemi kur na bine i ditë mrena, se dim është merë. Ja i shifni edhe vetë, kanali është zbuluar, mushkonja ka plot, edhe ne kalojmë aty, na bëjnë dëme për fëmijit më për shumë edhe për turista, se ne këtë ditë si shtash e presim. Ky kanali tonë, unë kam këtu një toker problem, se këtu na është mbytu edhe një fëmi, në këtë kanal. Edhe kam këtu ata fillojnë gjohë të ta bëjmë edhe nuk e bëjmë. Sa ko ka në këtë gjëndje? Më të jetë këtu, gjuku ka mardu këtu për bëjnë unë 20 vjetë, këshu ka qenë gjë kanal. Ju si banor e keni ngritur zërin? Fort radhë e kanë ngritur, se këtu janë 20 ardhur më shumë edhe nuk e ngrejnë kanë frikë. Kurse unë e kam ngritur një tokerë, pa nuk ka zgjedhur kjo problem. Pra asnjë reagim s'ka pasur nga bashkia për ta rregulluar. Hiç fare. As e kanë menduar fare. Kurse si vjet kanë ardhur gjoja, kanë dhënë një dy pika dy gjoja kur të ta rregullojmë. Se vuajn për çeshën e votave tash. Populli gënjet se punë asaj një fëmijë që e gënjen pa rritur, po pasaj po rrit dije si vletaj. Neve këtu e lëmuam në pislajgjet. Po turistët, a vinë në këtë zonë? Po vinë gjëra ndeja, ata vinë gjë këtu e këthe e ndudje. U lutëm rëshpire, shojnë këshu kanalin edhe marin kam i këtë ndudje. Është për të ardhur keq edhe ky sezon turistik në Prag, e gjenë zonën e plazhit me të njëjtat problemet të sezonit kaluar. Realitetet të tilla po japin një goditje të madhe turizmit dhe ekonomisë qytetare, pasi në kushtet e një ekonomie në krizë dhe papunësisë, turizmi familjar shihet si e vetmja mundësi ekonomike për të mbajtur familjet.